e ka të vështirë të flasë Everest, është të kuptueshme se kjo është një ngjarje shumë e rëndë për hir. Lodët e kësaj gruaje flasin për dhimbjen për tragjedinë e Imarës, ku në Potam helika e varkës së drejtuar nga efektivi policisë Arjan Tase i mori jetën 7-vjeçares Jonada Avdia. Pushime, çdo njeri i dëshon pushimet. Por jo për vdekje. Qindra qytetar vendosën qëri në derën e qeverisë duke bërë atë përgjese direkt për mungesën e sigurisë në plazhet e vendit. Me këto simbolika të shkruara, ndoshta dhe nga fëmi, thirrja shkon për nevojën për rendë siguri. Para godinës qeveritare dhe poshtëdritare së Edi Ramës, protestuesit nuk hasën rezistencë të policisë, e po të qetë u zhvendosën drejt presidencës, ku i lanë afat qeverisë deri të hënën, ose do rikthehen në shesh. Protesta nisi rreth orës 19 para Ministrisë së Brendshme, ku kërkua mbajtja e përgjegjësisë. Thirrja për të shkuar në hyrje të sheshit, solli përplasjen e parë me policinë, ndërsa pjesa e tubimit ishin edhe fëmijë. Pavarësisht prezencës së madhe të bluve, në nderin të 7-vjeçares, palët i qëndruan larg përplasjes fizike.